kënde lëra është si ky që po përrojmë sot këtu në këtë park të kryeqytetit, do të ndërtojmë edhe në një sër hapësirash tjera publike, jo vetëm në qendër, por edhe në periferi, për komunitetet e kryeqytetit, në mënyrë që fëmijët bashkë me gjyshet e gjyshrit në ratë parë, dhe pastaj edhe me prindër kur ata kanë kohë, të mund të kalojnë së bashku orë të lira dhe t'i kenë të gjitha lodrat që u duen për t'u shoqërizuar në një mënyrë sa më cilësore. Ben de öncelikle 1 Haziran Dünya Çocuk Günü, Arnavutluk Çocuk Günü kutluyorum bayramını. Pikë së pari, uroj të gjithë fëmijët shqiptarë për festën e tyre, qofshin të lumtur dhe të gëzuar. Ky nuk është park i vetëm që inaugurohet ditën e sotme, me një bashkëpunim të shkëlqyer me Bashkinë e Tiranës, janë 4 parqe që janë ndërtuar në zona të ndryshme të Tiranës. Siç e dini, sepse e keni ndjekur nga afër, Eagle Mobile ka shpallur këtë vit vit mjedisit. Krahas projekteve në Tiranë, ne kemi ndërmarrë projekte me të rinjtë shqiptarë, me fëmijët shqiptarë për pastrimin e qyteteve të ndryshme. Ky projekt i madh do të vazhdojë pas 2 ditës në Kamës dhe pas një jave në Pogradec.